Përgatitjet janë bërë, gjithçka është gati. Kjo pasi përmbaj konferenca vjetore prokurorit të shtetit. Gjatë vitit 2023, institucioni prokurorit të shtetit ka punuar ose ka pranuar në pun 52.093 raste, nga të cilat ka përfunduar 41.973 raste. Bazuar në raportet kredibile ndërkombëtare, si dhe në vetë deklaratat e zyrtarëve të institucioneve publike në Republikën e Kosovës, në vitin 2023, Kosova ka shënuar rezultatet e konsiderueshme të sundimit të ligjit, ku rolin vendimtar në këtë sukses e ka edhe prokurori i shtetit. Mbështetje të plotë prokurisë së shtetit i dha ambasadori SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, i cili kërkoi që prokurorët të ruajnë pavarësinë e tyre. Po ashtu në fjallën e ti, ambasadori ka bërë thirrje që Këshilli Prokurorial i Kosovës të siguroj një proces të drejt, transparent dhe meritor për përzgjedhjen e krye prokurorit të ardhshëm të shtetit. Jam impresionuar me atë që kam parë me vendosmërinë tuaj dhe punën tuaj. Keni treguar përkushtim të madh. E di se puna e një prokurori nuk është e lehtë, edhe pse mund të shiheni si figura të fuqishme, është e prishme që të kritikojeni me punën tuaj. Jam i bindur se është frustruese e ofenduese që të merrni kritika nga qytetarët e udhëhecit e vendit. Dëshiroj të theksoj se durimi këtyre kritikave që të mos ju pengojnë për të kryer punën tuaj është i rëndësishëm. Duhet ta kryeni punën tuaj me profesionalizëm dhe pandikim. Sikurse ambasadori amerikan edhe ai i Bashkimit Evropian Thomas Sunjog i dha mbështetje prokurorëve derisa ka theksuar se duhet të ndalohen kritikat e pushtetit ndaj tyre. Pavarësia e prokurorisë është e panegocueshme, duke garantuar që vendimet të bazohen vetëm në ligj dhe në themelet e rastit, pa asnjë ndikim apo ndërhyrje, qoftë jashtme apo të brendshme. Kohët e fundit, për fat të keq, kanë vërejtur deklaratat e qeverisë në media që sulmojnë prokurorët dhe gjyqtarët. Unë e kam kritikuar publikisht këtë, duke nënvizuar rëndësinë themelore të pavarësisë së prokurorisë dhe gjykatave. Sulmet që tentojnë të ushtrojnë ndikim të padrejtë apo minojnë autoritetin e institucioneve janë të papranueshme dhe duhet të largohen. Tutje ambasadori theksoj se luftimi i krimit të organizuar dhe korupcionit është çështje që kërkon vëmendje, ndërsa shtoi se BE-ja do t'i mbështesë në sfidat e reja që mund të përballen. Ndër të tjera në këtë konferencë ju dha rasti që edhe prokurorëve të tjerë të bëjnë prezantime për punën që është bërë gjatë vitit 2023. Vetë shumë ta të sistemit prokurorial.